Për 17 të dënuarit nga apeli i Shkodrës për tjetërsimin e pronave në Shëngjin, nuk ka asnjë gjurmë. Policia e Lezhës ende nuk ka arritur të vendosë pasjekurave të dënuarit e kësaj të premteje me vendim të formës së prerë. Një pjesë të pandehurve kanë qenë prezent edhe gjatë seancës për të njohur me masën e dënimit, e disa të tjerë u përfaqësuan nga mbrojtësit e tyre ligjor. I vetmi që aktualisht është në qeli është ish kryetari i bashkisë Lezhës Fran Frokaj, e kjo ka ndodhur pasi ky fundit vendosi të vetëdorëzohej mbrëmjen e të premtes. Ndërkohë urdhri që brytë e Lezhës të ekzekutonin vendimet mbriti mesditën e 28 tetorit, por kërkimet nuk kanë patur sukses. Nuk dihet ende nëse 17 të implikuarit në këtë çështje janë arratisur pas njohjes me dënimin e tyre, por prej dy ditësh uniformat blu vijojnë kontrollet. Në këto kushte të akuzuarit janë shpallur në kërkim ndërkombëtar pasi nuk përjashtohet mundësia që të jenë larguar jashtë territorit të vendit. I akuzuar krahas Frokajt në këtë dosje është edhe ish nën kryetari i qarkut të Lezhës Gjok Ndoka, ndërsa për ish nën kryetarin e bashkisë Enver Hafizi, ish juristin Ardenis Haxhia dhe ish futbolistin Renato Malotaj, dënimi me burg u konvertua në shërbim prove. Hetimet për tjetërsimin e pronave në zonën e Ranës së Hedhun në Shëngjin nisën në vitin 2017. Organi akuzës arriti të provonte se 18 të pandehurit tjetërsuan 234.548 m2 tokë shtetërore ranisht në zonën e Ranës së Hedhun në Shëngjin.